Të ditën e 5 të kreshmëve, kisha kremton kujtimin e shënëmarisë e Egjiptit. Jeta dhe shembulli i saj u vendosën të kujtohen në periudhën e kreshmës për të dëshmuar se shpëtimi është i njëjtë si për burrat, ashtu edhe për gratë, dhe se të dy janë të barabartë përpara Perëndisë. Kisha ortodoksi referohet shembullit të kësaj gruaje, Marisë nga Egjipti, e cila jetoi në shekullin e 6. Pjesën më të madhe të moshës rinore jetoi si mokatare, por jeta e saj ndryshoi kur kuptoi zbulimin dhe mesazhin e dashurisë së Perëndisë. Ditën e kremtimit të lartësimit të kryqit të nderuar të Zotit, më 14 shtator, një forcë padukshme e ndaloi të nderoj kryqin brenda në kishën e ngjalljes në Jeruzalem. Ky ishte një mesazh i Perëndisë te Maria, e cila ato ditë gjendej në Jeruzalem për të ushtruar prostitucionin, mëkat të cilin e ushtronte prej 17 vitesh për përfitim monetar. Shfaqja e Perëndisë te Maria tregoi se pavarësisht gjendjes mëkatare të tij, njeriu ka shpresë për të shpëtuar, pasi brenda tij gjendet akoma imazhi i Perëndisë, megjithëse i venitur. Pas kësaj shfaqjeje, Maria mori vendimin duke i ofruar Perëndisë pendimin me fjalë, me mendje dhe me veprim. Si përgjigje, ajo mori nga Perëndia hirin e tij, i cili ndryshon dhe transformon qenien njerëzore. Ajo shkoi për 47 vjet në shkretir, ku pendimi, lutja, kreshmimi dhe reflektimi ishin të pranishëm çdo moment të jetës së saj. Ajo jetoi në shkretir duke treguar se mëkati mund të bëhet shpejt, por largimi i tij është një vepër që kërkon një angazhim titanik. Ajo dha shpirt pasi takoi priftin Zozima, i cili e kungoi me trupin dhe gjakun e Krishtit, duke treguar se pendimi bëhet i plot kur njeriu bashkohet me trupin dhe gjakun e Krishtit, me kishën e tij, e cila është trupi i tij. Kështu, ajo shpëtoi kur u pendua, besoi, shpresoi, por mbi të gjitha kur u bashkua me Krishtin. Sot, kur janë drejt finalizimit të kohës së kreshmës, besimtarët e krishterë ortodoks ftohen të ndjekin shembullin e pendimit, të lutjes dhe kreshmimit të shënëmarisë së Egjiptit.